Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do të njemi së pari së bashku me titull kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në gjithë ato përditshme që kanë mbritur në redaksi. Jemi ditë e martë, data është 18 janar për vitin 2022, dhe një fokus kryesor në të përditshmet është edhe vizita e presidentit turk Erdogan gjatë ditës së dieshme. Megjithsesi, e nisim me gazetën Panorama, duke parë ngjarjet kryesore. Materiali kryesor nga zonë Panorama ka të bëjë edhe me legalizimet, emrat e rinj që pajisen me tapit. Kadastra ka publikuar emrat e familjeve që ju është miratuar leja e legalizimit. Brenda 60 ditëve marrin edhe tapin, ja tabelat e plota. Në faqen 15 ata që janë të interesuar për emrat e rinj që pajisen me tapit. Basha shkarkon anëtarët e Foltores nga komisionet parlamentare, deputetët debat në kuvend nuk e njohin vendimin e Partisë Demokratike. Gabriel Escobar lajmëron sanksionet e tjera në Ballkan, vetë fjalë pra për të dërguarin e posaçëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin perëndimor. Ecim me tjera zhvillime me vizitën e presidentit turk Erdogan në Shqipëri. Erdogani ultimatum Ramës largo deri në Ramazan gylenistët nga Shqipëria që të mos e rësojmë vëllazrin. Në ceremoninë e inaugurimit të xhamisë e Tembeut mungojnë krerët e komunitetit musliman. Gjinishi deklaron xhamia jo peng i përplasjes me feto. Në këtë folur për që shohim është kryeministri Rama dhe presidenti turk Erdogan gjatë ditës djeshme në Rinas. Këto zhvillime dhe gjitha detajet e vizitës së presidenti turk i lexoni në faqe 2, 3, 4 dhe 5. Zgjedhjet e pjesëshme i lirë meta letër qeveris për bashkit pa kryetar të zgjedhur. Banka e Shqipërisë në qarkullim kart monedat e reja 502.000 lekshe. Shqiptaro-Amerikani ndalimi në Rinas me armë kërkohet ndihmë nga FBI dhe CNA. Botohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës hyn malet një kryevepër provokuese nga poeti shqiptar Rudolf Marku. Vjojmë së fundi me opinionet dhe analizat e ditës sotme. Nga mentor Nazarko keni mundësi të lexoni kur Papa dhe Erdogani flasin për vëllazri. Gjergji Kristofrashri shkruan disa reshta dërguar Zotit Gabriel Escobar. Dhe opinioni fundit vjen nga profesor doktor Krista Qkume, zgjedhjet lokale dhe ligji zgjedhor. Opinionit e lezonin në brëndësi, ashtu si dhe gjitha zhvillimet e tjera në gazetën Panorama. Përfundojmë këtë të përditshme, do të vjojmë me gazetën Tema. Edhe në gazetën Tema, në foto kryesore është kryeministri Rama dhe presidenti turk Erdogan, gjatë një momenti ditën e dieshme, pra në ceremoninë zhvilluar në Rinas. Pse u tërbuan Berisha e Meta nga vëllai Erdogan? Njëri i bojkotoi fjalimin e presidentit turk, tjetri i kujtoi Skënderbeun. Pëllumb Xhufi. Në 2005, gjatë fjalës së Erdogan, Berisha iku nga parlamenti dhe i dha një sinjal Athinës. Vizita e presidentit turk nuk kishte lidhje me vdekjen e Skënderbeut. Fehmi Abdiu, pse i lirë Meta po shantazhon gjykatën kushtetuese, shkresa e celibashit për Metën bën më lëmsh zgjedhjet e pjesëshme vendore. Akuza e hekurani sajt, kur kryqëzoi Kadri Hasbiu, Mehmet Shehu e dërgonte vetë nusën e djalit, jo vetëm te ai francezi, por edhe gazeta publikon disa dokumente arkivore të nxjerra nga arkivi qendror i shtetit. Rubrika dosier në faqet 10-11. Vjojmë me tjera zhvillime nga aktualiteti që pasuron në gazetën Tema në pjesën e sipërme. Përhapja e Omikron në Shqipëri zbulohen tre zonat që janë vatrat kryesore. Rubrika përditshme antena brenda familjes muli propozon foltore në kryesinë e kuvendit. Jetëgjatësia e shqiptarëve në 70 vjet u rrit me 42%, por ne shkurtoi koronavirusi.
Vjojmë opinionet e ditës, me robazë shkruan tetor mbrojtës të perëndimit në Shqipëri. Ilir Meta nuk është kujtuar për Skënderbeun në ndonjë 17 janar tjetër, është kujtuar më 2020-ën, më 2 mars, ditën e beslidhjes së Lezhës, pasi donte të mblidhte popullin e 2 marsit. Nga Karl Bild mund lexoni kriza e radhës e Bosnjës. Kërcënimi rus ndaj Ukrainës nuk është e vetmja krize e mundshme në Evropën lindore këtë vit. Bosnia dhe Hercegovina po shkon drejt një periudhe trazirash të thella politike me zgjedhje kyçe të planifikuara për në tetor. Bosnia nuk ka qenë, analizon ndër të tjera Karl Bild. Opinioni i radhës vjen nga Spartak Ngjela. Kastriotizmi është doktrina jon, pritet kthesa drastike në politikën shqiptare. Si sot pra dje në datën 17 janar 1468 ka vdekur heroi ynë kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Dhe në të njëjtën kohë duhet kujtohemi se në të të plot këtë opinion pra nga avokat Ngjela mund të gjeni në faqen 9. Edhe së fundi shumë shkurtimisht nga Ekrem Krasniqi, Albine Vjos boll me vendime amatore dhe qesharake. Kryeministër dhe kryetari i Republikës Kosovës personalisht unë u heq kapelën që të dielën e thyet trendin e vjetër të politikanëve dhe të pushteteve të mëparshme të Kosovës ndaj kutive të votimit. Okay, këto ishin gjitha materialet në gazetën Tema, numri kësaj të martë edhe në këtë të përditshme. Vjojmë pasqyrën e shtypit, ndalemi dhe fokusohemi me gazetën shqiptare. Edhe në gazetën shqiptare, vizita e presidentit turk Erdogan pasqyrohet si zhvillim kryesor. Erdogan dorëzon 552 shtëpi të reja, në fakt 522 banese të reja kanë qenë. Rama ka deklaruar krenar që janë mik i tij. Orë pasore, vizita e presidentit turk në Tiranë hapa konkret kundër Feto. Dhurata 42 milion euro, ndajën çelësat e baneseve të reja në Laç. Erdogan, qytetar nderi i rrethit Kurbinit, por urohet xhamia e rikonstruktuar e Ethem Beot, për të shoqëruar edhe me fotosh, kryeministri Rama dhe presidenti turk Erdogan, një pamje nga lagjeri në Laç dhe presidenti turk në fjalimin e tij në parlament në nisjen e sesionit të ri. Fokusohemi tek opinionet e ditës, nga ndriçim kulla keni mundësi të lexoni, aktualiteti yn me jetën prapa perdeve. Nga i merr mushkolaj të vërtetat që vrasin. Vëjmë me zhvillimet politike dhe situatën në Partinë Demokratike më së shumti, hiqen nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike 4 deputetët e Berishës, Duma Açka, në krye të dy komisioneve parlamentare. Largohen Noka, Baçi, Spaho dhe Vokshi. Debate në kuvend, Edmond Spaho kundër Lindita Nikolës nuk mund të përjashtohen, kam kontribute. Hetimet këngë të fortësh dhe sfilat në gjykatën Keleda Kapedani i shpëton drejtësis. Shifrat e rikthimi në normalitet qon në vetë punësimin në nivelin më të ullët që nga viti 2015. Pandemia bie në 167 numri infektimeve ditore me COVID, ullët edhe numri i testimeve, okay, janë bi 1000 në fakt. Emrat lista e re cilët janë infermierët që pritet të punsohen në shtet. Ilir Meta, letër Agaçit, do të shpallë zgjedhjet për bashki. Presidenti do të jetë në detyrë deri në korrik, zero çështje në kushtetuese. Kërkes kryeministrisë, kush janë kryebashkiakët me mandat të ndërprerë. Dhe së fundmi vendimi shtyhet sërish seanca në GKKO për Sajmir Tahirin, prokurorët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ishte numri kësaj të martë dhe në gazetën shqiptare, do të vjojmë gazetën dita. Zhvillimi kryesor është një analizë dhe informacione po ashtu që kanë bëjë me vizitën e presidentit turk Erdogan dje në Shqipëri. E kemi me detaje në këto momente, pra info dhe analizë Erdogan dhe dy otoman. Pse shmangu presidenti turk Ilir Meta-n nga takimet, loja me Skënderbeun dhe dy kalorësit e dëshpëruar që kanë shpallur luftë perëndimit në Shqipëri. Ata po mobilizojnë hordhi anti-amerikane dhe njërës trushplarë
që të refuzojnë atë që quajnë diktatur të perëndimit në Shqipëri. Sali Berisha është familjarisht në listën e Zez dhe Ilir Meta është një vdekur i pakallur në këtë listë që praktikisht çdo zyrtar që vjen nuk e takon më. Merreni me mend, nuk e takon as Erdogani. Pra, Erdogan dhe dy otoman të plotë gjeni në brëndësi. Eci më tej. Ekskluzive zhytja në Porto Romano, kujtimet e mojkomit të ndirë, gjetjet arkeologike në ndet të 18 denarit të vidit 1976. Nga Elizabeta Katia i mund lezoni reforma ndrejtësi dhe efektet të formalizimi ekonomisë. Dosjer në kuadrin e 80 vjetorit të rënjes heroike të Qemal Stafës. Masteri lista e studentve për gjysmimi tarifës vjetore kërkesa për studentët tek shkencat sociale. Gjufi, lidhja pa lidhje mes vizitës Erdoganit në Tiranë dhe Skënderbeut. Heronjt nuk preken, historiani i njohur komenton zërat për vizitën në datën e vdekjes së Skënderbeut dhe ironizon. Nuk besoj se pretendon do një shqiptar që Erdoganit të tunda të flamur këtu. Këto ishin gjitha materialet edhe për gazetën Dita. Të të kalojmë këto mendes, të fundmit e kë panorama sport, marim edhe zhvillime sportive ditës me futbolin në vend, apo edhe lëvizjet në merkato në tregun e shitbleris të futbolistve. Kuksi akord me shkurtajn merkato për çan Partizanin. Sulmuesi shumë për anfirmës me veri lindorët pritet të marë 9.000 euro në muaj, përplasje të demat për afrimet drejt të dështimit edhe Fernandinho. Kapiteni i Zvicrës Granit Xhaka, Federata Shqiptare e Futbollit nuk më donte te Shqipëria, vetëm Cana më telefonoi. Manovrat e Federatës Shqiptare të Futbollit, skandal me votimet në shoqata keqi i ja manipulimet. Vllaznia, Hakaj, Tiranës i treguam se kush janë më të mirët. E do Tuhel, por familja shtyn brojën larg Chelsea-t. Southampton i nis negociatat për blerë sulmuesin kujizi nga kampionët e Europës. Trajneri mbledhja, Urgjes Shehi, kritika Bardhe Bluve pas barazimit në ndeshjen ndaj Vllaznis. Shumë edhe zhvillimet nga futbolli europian. Çmimet FIFA fiton në The Best, pra fiton më i miri Lewandowski hakmeret ndaj Mesit. Itali humbë ndaj Manajt, arbitri skandaloz tërbon Milanin. Milan Specia ka përfunduar me rezultatin 1-2. Seria A, Interi duket i shtrydhur, por është si makineri. Juventus, ankth para kupës, edhe City e Barça joshin Dybalën. Tenis nga shiu në breshër, Djokovic rezikon edhe Francën. Ishte gjithë shka dhe në gazetën Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasur e shtypit për ditën e sot me numrin e martë e për datën 18 janar të vitit 2022.